E juat apo mohohet e drejta për barqe në Shamis? Ndë do. Nuk u dasht në fillim me u lejue pantol shkurtit dhe mjekër gjatit. I kanë leju ish udhëheqësia, që unë i quaj tradhtarët 80. Unë jam Halil Gjeti dhe ata i kanë leju. Tash, kur u kanë leju ata, i kanë leju gjamiat la gjumdat. Kur i kanë leju gjamiat la gjumdat, tash pi kërkojnë shamiat. Kur ti kërkojnë shamiat, tani kërkojnë mësim edukativ, fetar, në shkolla publike. E aty kërkojnë mu ledu e Korani, mu mësu Korani e Biblia. Nuk jam kënë në ty, nuk jam fetar, islamit, besimit islam, shqiptar jam, nuk jam kënë në ty, po jam kënë kuna islamit politik, që ata e kanë shkatru, e kanë pru Kosovën këtë ven. Aja ka emnin Hashim Thaçi, Is Mustafa, ekipe e ty në PDK-s e LDK-s, edhe argat e ty në përreth. Kjo është ajo që ka duhet me bo. Nuk është qash tragjike shamia, që ka qenë tragjike ajo kër kanë leju gjamia, që ka qenë tragjike ajo kër i kanë leju këta mjekërëshat të më marë dhe më mshit mu filozofi të Arabisë të Turkisë, të gjitha që to janë emetet i. Institucionet edhe Albin Kurti që thotë e japë mëndimin për shamia, nuk u dojnë kjo e lirije, nuk u dojnë me kufizu lirije të dhejtë, a i dojtë me folë si institucion, dojtë me folë ato. Por ligjet edhe parlamentin nuk dojtë me ratifiku ato. Unë jam kundra atyne, jam edhe falë në adhe agjeroj, po jam kundra këtyne, edhe këtyre atyre që marujnë gjamia kisha këtu në këtë vend, në qofë se dojmë i marujnë në vetë.